Qyteti i Shkupit vazhdon të mbaj pozitat e larta në gjithë botën, përsa i përket ajrit të ndotur. Në mëngjesin e sotëm, kryeqyteti u rëndit në vendin e 9, dërsa gjendja ende më alarmante ishte gjatë ditës së djeshme, pasi njëti ishte qyteti i tretë në botë me ajr më të ndotur. Me indeks të ndotjes së ajrit prej 182 mikrogram për metër kub, qytetet e vetme më të ndotura se Shkupi mëngjesin e djeshëm ishin New Delhi në Indi dhe Lahore në Pakistan. Në Shkup, sot në mëngjes janë matur 170 mikrogram për metër kub, grimsa PM2.5. Stacionet në Qendrë dhe Gjorgje Petrov kanë matur nivelin më të lartë të ndotjes. Ndërkaq, pas këtyreve shifrave alarmante të ndotjes së ajrit në qytetin e Shkupit, nga Ministria e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor, njoftojnë se më njëherë kanë marrë masa për qytetin e Shkupit, Kërçovës, Kavadarit dhe Strumicës, hynë në fuqi rekomandimet dhe masat për të kalimin e pragut të alarmit për grimsat e suspenduara me madhësi deri në 10 mikrometra. Në bazë të dekretit për ndryshimin dhe plotësimin e dekretit për vlerat kufi në lidhje me nivelet dhe llojet e substancave ndotëse në ajrin e ambientit dhe pragjet e alarmit, afatet për arritjen e vlerave kufi, kufit e tolerancës për vlerat kufi, vlerat e synuara dhe synimet afatgjata e cila përcakton pragun e alarmit për grimsat e suspenduara me madhësi deri në 10 mikrometra, te kalim i vlerës prej 150 mikrogram për metër kub gjatë dy ditëve me radhë dhe shikimin e motit nga drejtoria për punë hidrometeorologjike. Ju njoftojmë se e njëjta është te kaluar në pikat matëse në Shkup, Qendër dhe Lisiçe, Kërçov, Kavadar dhe Strumicë. Nga Ministria e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor, gjithashtu njoftojnë se është dorëzuar informacion për te kalimin e pragut të alarmit në Ministrinë e Shëndetësisë, Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale, Inspektoratin Shtetëror për Mjedis Jetësor, Drejtorinë për Mjedis Jetësor, Institutin për Shëndet Publik dhe komunat përkatëse.